după că a fost primit o zile. Para nós, por Hanji, com baixa do caminhão, e aqui é o carro granota. Podia ir com isso. Se estou com leite, se quer desfile, filhota, aqui me faz já já chamou. Nisto é dito que lhe agosto, que me faz. Hospital de Cachimbo, e cita desfile, hospital de improviso. Todas manifestime, nisto é cota, tem que até manifestime, voi, se. Manifestim për kujtë e morë, që të përkujtojmë vazhën tonë që në kanë ra dhe betejet, por edhe si fitore në ato në rachin e festojmë, se që këtë ditë shkau ku një mëzua dhe i pranoj bisedime, ku se opinionin dërkomtar në njoftin e dhe si ushtëri, se jemi ushtëri, nuk kemi shku që të ishën të slavën, se jemi rebele, se banë dhe vërtetun vetë në atoja e komuniteti evropiane vërtetun se na qenë kemi ushtër. U balafaqun këtu balë-balë me Slavët, nuk ishin vetëm, na e dishin që ishin vetëm Macedonasit, Slavë Macedonasit të bollum, po këtu kanë qenë ke pas njerës të Ukrajinës, të Rusisë, Sërbisë, me 5 shtete faktikisht kemi bollum. Edhe ato deshtën të amposhtin, të rafshojnë, haracinë, 250 luftarë kemi qenë, këtu civil ka pas një numër. Që që ka qenë një luftë të rreth, por i tregu me dhe botës se si duhet luftojmë na, si nga aspekti fetar edhe si na jepë tradita jonë shqiptare, dhe me thonë luftuam borë, gjokës në gjokës. Patëm të mitë Sokolla, patëm telin nga Shqipëria, u kësha thonë se ajo është mitë Sokolla, patëm Mazin Bejta, Shote Galica, krah për krah që i dollëm për ska orë në bërë. Edhe që ndruam heroikisht, për ndryshe këtu në librin e historikut është shënu se ne kemi qenë batalion i vdekje. Tu kemi qenë të gjithë përbetu para flamurit se të gjithë do të vdekjim edhe të rikëtërit gjallë, mos me dollë. Dhe, po, ka mund shkau me në mitë dhe mitë, për gjallë mund të rhekës ka pasë. Kemi pasë për më tërhekës, më umitë, për më vratë, për më vdekë, po, ka të një kemi qenë për vetë. Shumë, në bëjtë funksioni. Come dhe qëra fotografie, nda, a bon të një rëqetën? Dove, po. Shkojmë që dojë e vetë umre në këtë kamion i këmbojt dëshmurët, dëshmurët i këmbojt dhe në shalë, këtë në këtë kamion.
bună ca te-am. Durând. Familie parfum. Am zis ne prea. Vă te-am fie. Să te rămâi de frec, că am ce-n prime. Să ai ce-a și chemin de tu. Edhe këto. Să mă tom salon vrem. Să mă tom salon vrem. Ce fara fi? Ce fara fi? Ce fara fi? A lasă să te îndărțu, unul vetëm e ca mi zi, pa găsit păi, e zi. Pa, pa, gea! Pa, pe părdoră. Ia tena cu una rupă, cred că sunt dintre cum ați spus. Adinar, te cu una rupă. E, te ele la rupă. Am eu, e, te ele, n-ar să spun. Mera ta rupă cu una rupă. La te ele. Ce fost ăsta rupă? Arupă, ai nici loc, fă din. Aleikum selam. Mira, e ni mirë ju. Si që. Faleminderit. Po. Diskuto. Po, ne jemi vendali këtu. Dikon prej baballëkit. Dikon ne jemi vendali këtu, dikon prej baballëkit që na kanë fjalët e pleqjve. Diku 730 vjeç kemi varreza të tërgjishme tonë. Kështu që vetë fjala 730 vjeç të tregon që në vendas jemi ne. Kurse terrorist fjalën që e përdorshin shkau, shkit, do të thotë që ata terror kanë bënë ndaj neve. Se kjo parti, sidomos tashti që është në pushtet, vëmëroja kjo është një parti ilegale, kjo është parti bulgare. Kjo nuk është vendasë, do me thonë, që përse ka vendasë, tonë vendasë jemi ne. Edhe nuk di unë zdo kush në botë, a qenë ka terror me mbrojt vendin e vetë. Kështu që një ta di krejt bota, po sidomos edhe Turqit, që ne do të vdesim, do të shkatrohemi në qëfse ka nevojterim një e për të alonë vendin tonë se kemi një. Faleminderit. Se jemi kuterina. Po, na jemi kuterin. Alo? Që, barë, të shpja jemi, ku jeti? Aha, po ku me shku, ja që shti, ka pas lip ma herët. Ani, hajde, hajde, ka dole hes, njërë bare të shpia ime, tu i të shpia rushës, edhe pia të të në mërë në dhjë. Hajde. Thank you.
zova ata gjëna. A se kush këtu në rrugë më? Po vetë të kemi. Dëshmorë të dëvënë të këtë lirin, janë të patë e këshmorë.